Përshëndetje dashur teleshikues, ja ku jemi së bashku sot, e premte, kemi shumë gjëra për të thënë, kemi shumë gjëra për të larë në kuptimin që është kohë e lagësht. Është kohë e lagësht dhe e kemi paralajmëruar në një farë mënyrë që kjo javë dhe kjo javë që vjen është e fuqishme, shumë dikuse, megjithse Urani dhe Marsi lidhjen e tij kryesore e bëjnë në datën 22. Por deri në datën 22, ndikimet planetare të këtyre dy planetëve vijnë duke u rritur. Kështu që të gjitha shenjat kardinale, dash, gafore, peshore, britëcap, duhet të jenë të vëmendshëm në të gjitha llojet e veprimtarive të tyre, sidomos të vëmendshëm ndaj ndryshimeve, ndaj gjërave të reja që futen në jetën e tyre, por edhe ndaj gjërave të papritura dhe surprizave ndonjëherë të pakëndshme. Mirë, por çfarë ndodh sot dhe çfarë do ndodhi kësaj jave në fakt? Sot Hëna do jetë në shenjën e Demit. Në momentin që Hëna do jetë në shenjën e Demit, ne do vazhdojmë të kërkojmë gjërat tona, gjërat që na bëjnë të ndihemi të sigurt, gjërat që na japin stabilitet, gjërat që pretendojmë se mund të jenë gjithmonë tonat. Kështu që me Hënën në shenjën e Demit, forca zotëruse kthehet paksa në më e madhe, në një nevojë të brendshme për të parë se kë kemi të sigurt dhe kë s'kemi të sigurt. Madje këto shenjat fikse, akrepët, demët, Luanët, deri diku dhe ujorët, nuk po them po ujorët, po i përjashtoj pak sa ujorët, por nuk po i përjashtoj fare, dua në çdo moment të din kë kanë të sigurt, qoftë në marrëdhënie bashkëpunuese, qoftë në marrëdhënie shoqërore, dhe duan ta vërtetojnë shpeshherë që njeriu ose njerëzit që duan janë aty. Kjo do të thotë që nganjëherë kthehen dhe bëhen të lodhshëm. Sidomos akrepët në disa raste që duan vërtet të vërtetojnë në çdo moment që partneri ose partneria e tyre është aty dhe i do, ose bashkëpunëtorët janë aty që i duan. I vënë në prova, ndoshta kërkojnë shumë dhe këtë e bëjnë vetëm për të vërtetuar atë se a janë aty apo jo. Mungesa e në kozgjatje e kësaj prove, e këtij vërtetimi, shumë nga shenjat fikse i bën të mos ndjehen mirë, të mos ndjehen të humbura, të ndjehen të përhumbura, dhe ndoshta nuk e ka përcejnë dot faktin që nuk po vërtetojnë dot ose nuk po marrin atë sinjalin që ne jemi me ty ose unë jam aty për ty. Mirë, këto e kthejnë marrëdhëniet në të lodhshme, por çfarë ndodh kësaj jave? E nisa këtë temë më shumë për faktin që Hëna është në shenjën e Demit dhe detyrimisht Demi është një shenjë zotëruese në mënyrën e vet. Ndoshta edhe Akrepi në mënyrën e vet, pak më dominant Akrepi, më i rrezikshëm në disa situata. Por edhe Luanët me krenarinë e tyre. Por çfarë do kemi kësaj jave? Çfarë do kemi tjetër? Është puna se kjo javë ndoshta fillon me edhe me të mirat e saj. Kush është e mira? E mira është që të dielën Mërkuri përfundimisht kthehet në rrugën e tij të drejtë, më në fund. Më në fund sepse po mateshim, qoftë për një punë, qoftë për një bisedë, qoftë për një marrëdhënie, edhe ata që filluan në një marrëdhënie këto kohë e kuptuan se sa me vështirësi mund të ecnin përpara, sa problematike mund të ishte kjo marrëdhënie. Madje u zgjodh dhe papa me mërkur të kundër dhe unë jam skeptike për këtë zgjedhje, sepse Mërkuri i kundërt sjell gjithmonë problematika kur një veprimtari ose një ngjarje e rëndësishme ndodh me Mërkur të kundërt, gjithmonë ka vend për hezitim, gjithmonë ka vend për dyshim dhe gjithmonë ka vend për paqartësira dhe nganjëherë kthime mbrapa. Megjithatë, ju shumë nga ju, domethënë, mund të keni përjetuar faktin që Mërkuri i kundërt ju ka penguar këtë kohë. Por do prisni deri të dielën. Do prisni deri të dielën sepse të dielën Mërkuri kthehet në rrugën e drejtë. Po jo tamam të dielën dhe të filloni veprimtari pa ashtu pa u siguruar, sepse do dhe një ditë sa të marrë atë xhiron Mërkuri, nga e Hëna, nga mbrëmja, nga e Marta mund të filloj veprimtaria e tij originale, e bukur, pozitive dhe të na japi mbështetje dhe përkraje. Mirë, meqense edhe sot ne filluam paksa me vonesë,
duhet bie shika trafik. Atëherë kemi dhe një ngjarje tjetër të rëndësishme, kemi futjen e Mars e Diellit në shenjën e Dashit. Ndoshta nuk bëhet sot dhe nesër, bëhet në datën 21, ju e dini, por e përmban kjo javë. E përmban kjo javë dhe detyrimisht ndikimi i Diellit në shenjën e Dashit para lajmëron pranverën përfundimisht. Të shikojmë, do kemi në datën 21 një pranverë vërtet për t'u admiruar, por dje vera na fut me shi, dita e verës. Kjo nuk do të thotë që kemi verë të lagësh, por duhet të jemi shumë të matur në gjërat që bëjmë. Mirë. Ndoshta jemi edhe pra krizash, nuk i dihet. Mars Uran krizë sjell. Megjithatë, fillojmë pa humbur kohë para shikimin për të gjitha shenjat. Fillojmë me Dashin, të cilët gjatë kësaj jave kryesisht të dielën do fillojnë të jenë më të qartë në lidhje me punët, në lidhje me ndjenjat e tyre, në lidhje me kundërshtimet, me prapaskenat, me marrëveshjet, çdo gjë fillon dhe qartësohet. Një qartësim i dashme sill një rezultat më të mirë në veprimtarinë e tyre krijuese, në menaxhimet e vetes tyre të ndjenjave dhe të emocioneve, por edhe në veprimtari të ndryshme ligjore. Fillojnë dhe hapen pengesat që deri tani dashët kanë pasur në shumë aspekte. Duke marrë parasysh ditën e sot me që hëna është në shenjën e demit, pretendohet që sot dhe nesër dashët të kenë një lajm të mirë ekonomik. Pra, të kemi një fuqizim ekonomik. Në qoftë se do flasim për erotizmin e dashëve, ai akoma është i bllokuar, nuk është në shkallën e duhur, janë më shumë në, si të them, në parapërgatitje të vetes tyre, ose jetojnë çaste me veten e tyre duke analizuar ndjenjat, por akoma nuk janë të shprehur dashët siç duhet, janë të bllokuar. Mbas datës 22 fillon vërtet një periudhë e mrekullueshme për dashët në planet erotike. Mirë, shkojmë te demët, të cilët kanë filluar një periudhë disi skeptike, pak të stresuar, ndoshta në disa situata jo shumë të qartë në lidhje me punën dhe me planet, ndjejnë kundërshtimet dhe tensionin që vijnë nga të tjerët, dhe ndoshta, si të themi, psikologjia e tyre nuk është atje ku duhet, ndodhen nën presion, ose do ndodhen nën presion. Megjithatë, këto dy ditë, hëna në shenjën e tyre do sjelli lajme të mira, iniciativa të mira, ngjarje pozitive, ndryshime të mira, kështu që dhe demët duhet i shfrytëzojnë këto dy ditë për të bërë lëvizjet e duhura në jetën e tyre, qoftë jetën personale, qoftë çështjet e tyre bashkëpunuese. Kthimi i Merkurit në rrugën e tij të drejtë i çliron në lidhje me keqkuptimet që kanë pasur me miqt, me shokët, në lidhje me qëllimet dhe i çliron edhe në fushën e ndjenjave. Mund të themi që shumë dem mund të jenë me fat mbas të dielës në jetën e tyre erotike, por një fat që zgjat për një javë rresht, sepse pastaj mund të kemi vështirësi. Por për një javë ne themi që demët favorizohen. Mirë, shkojmë tek binjakët, të cilët në ditën e sotme me hënën që vazhdon të jetë në shenjën e demit dhe nesër, po prapë me hënën në shenjën e demit, ndjehen të lodhur, duan të shplodhen, duan të merren me veten, duan të meditojnë, të mbledhin forca, të organizojnë më shumë radhën e punëve të tyre. Por kthimi i Merkurit në rrugën e drejtë është një nga sinjalet më të bukura për binjakët në këtë periudhë të vitit, sepse u hap rrugët e karrierës, rrugën e komunikimit, bashkëpunimet, biseda me njerëz të rëndësishëm të ligjit, punët fillojnë dhe çlirohen, ato punë që janë penguar deri tani dhe kështu që vihen në një radhë të mirë veprimtarisht. Kështu që mbas të diellës shumë binjak do ta ndjejnë veten më mirë lidhje me punën, me planet me të ardhmen dhe në gjendjen e tyre shpirtërore. Po kështu në jetën sociale mendoj se është një periudhë e mirë, e fuqishme, dominante, me dalje, me takime dhe si themi me veprimtari të vrullshme, por edhe me punë krijuese. Mirë, shkojmë tek gaforet, të cilat janë në presionin e dukshëm të Marsit në këtë kohë. Problematika të fuqishme priten në marrëdhëniet në çift, në bashkëpunime të ndryshme, në çështje shëndetësore, në çështje të tyre personale. Kështu që shumë gaforet duhet jenë të vëmendshme në këtë kohë, të mos nxitohen, të mos bëjnë ndryshime të pakontrolluara dhe të mos marrin vendime në nxitim e sipër. Dhe mbi të gjitha mos bien pre e presioneve dhe pa durimit. Ajo çfarë është e bukur për gaforet dhe duhet thënë, është një çështje shumë e rëndësishme personale që çlirohet, ana erotike, me çlirimin e Merkurit të kundër çlirohen këto, por çlirohen edhe disa çështje ligjore, kontakte me njerëz që janë larg udhëtime,
problematikat të planeve të tyre në përgjysi. Kështu që zgjerimi i rrethit të kontaktit do jeti mirë. Mërkuri i qel rrugët i hap mundësi gaforeve të çlirohen nga problematikat e jetës së përditshme dhe nga pengesat. Megjithëse, është një çlirim shumë i bukur, është shumë i mirë, pretendohet nga hëna ta kemi këtë vizion të mirë për gaforet, por pa durimi, nervozizmi në disa raste do bëj punën e vet. Kështu që kujdes gaforet e lindura, kryesisht në 10 ditën e parë të shenjës së tyre se aty kemi tension të papar. Mirë, shkojmë tek luanët. Shkojmë tek luanët të cilët me çlirimin e mërkurit, i cili kthehet në rrugën e tij të drejtë, çlirohen dhe problemet e tyre ekonomike. Edhe këto dy ditë shumë luan do përjetojnë vështirësi në çështjet ekonomike, paqartësi, detyrime që nuk i kanë shlyer ose që u vijnë papritur, përgjegjësira me bazë ekonomike, por edhe në planet e tyre personale, në marrëdhëniet me partnerin, partneren në çift ose lidhje me bashkëpunëtor të afërt dhe të ngushtë mund të kemi akoma edhe këto dy ditë problematika. Nga hëna e tutje, fillon çlirohet pra ana ekonomike, fillon çlirohet pjesa e problematikave tyre shpirtërore, marrëdhënien me njerëzit e afërm dhe me bashkëpunëtor të rëndësishëm, pra dhe fillojnë projektet më të mira për sa i përket anës ekonomike. Duke qenë se këto dy ditë hëna do jetë në shenjën e demit, kemi parasysh që shumë luan do duan të merren dhe me çështje të rëndësishme pune. Pune, por dhe personale, duan të marrë një vendim të rëndësishëm, një ndryshim, një pozicionim të mirë në lidhje me punën e tyre, por dhe një vendim në jetën personale pa ashtë momentit të thonë fjallën e fundit, unë do thoja këto dy ditë le t'i shikojnë situatat e ndryshimit, le të, si them, balafaqohen me ndryshimin, le të harmonizohen me idenë e një ndryshimi, por të marrin vendime do ishte e tepër, duhet presim deri nga hëna e tutje. Mirë, shkojmë tek virgjëreshët, të cilët mërkurin e kundërt e kanë pasur deri tani përballë shenjës së tyre, kjo do të thotë që kanë qenë nën efektin e kundërshtimeve, të paqartësive në disa raste, për sa i përket marrëdhënieve, diskutimeve, kontakteve me njerëz të ndryshëm, bashkëpunëtor ose marrëdhënieve në çift. Kemi pasur nga tërësa, por kemi pasur dhe diskutime konstruktive. Me çlirimin e mërkurit, unë besoj se shumë projekte dhe plane të virgjëreshëve tashmë çlirohen. Nga hëna e tutje, virgjëreshët do jenë më të qartë në planet e tyre, do kenë më shumë bashkëpunime të mira, do kenë më shumë harmonizim dhe diskutime të mira në marrëdhëniet e tyre në çift. Çështjet ekonomike vazhdojnë të jenë prioritete të rëndësishme, duhet kemi kujdes deri nga java tjetër për shpenzimet e papritura ose surprizat në çështjet ekonomike. Jeta intime vazhdon të jetë e mirë, e mrekullueshme dhe do bëhet akoma më e mrekullueshme mbas datës 22. Kështu që shumë virgjëresh do jetojnë ato momente të tyre madhështore ose momente vërtet të fuqishme në planet erotike. Sot, hëna dhe nesër akoma në shenjën e demit, jep mundësi udhtimesh, çështjes ligjore të cilat do favorizohen dhe çështjes studimore, kualifikime të ndryshme. Mirë, shkojmë tek peshorët të cilat me sa duket shenjë kardinale që janë nën presionin e Marsit, nën presionin e Uranit, kështu që kjo javë do jetë shumë e vështirë për peshorët, sidomos për peshorët që kanë të bëjnë me punë të rëndësishme, me çështje karrierash dhe kundërshtarësh të fuqishëm dhe me çështje bashkëpunimesh të forta, por dhe marrëdhëniet në çift nganjëherë mund të rrezikojnë. Kështu që shumë peshore ta përdorin mirë diplomacinë, të jenë të qeta, të marrin vendimet e dhura dhe të presin ose të mirpresin edhe surpriza. Pse jo? Në kuptimin që të jenë gati edhe për gjërat të cilat nuk i shkojnë dot në mendje. Prandaj shumë peshore mund të jenë pra nën presion, nën tension, të jenë të vëmendshme. Thjesht kërkohet vëmendje asnjë gjë më tepër dhe çlirimi i mërkurit të kundërt tregon që do na hecin gjërat lidhje me punën dhe me shëndetin. Nga e diela e tutje, puna do përmirësohet, do hapet, do ketë një ritëm tjetër, një mundësi më të mirë avancimi të planeve, udhtime, pune, kontakte të mira me punën, por edhe çështjet e shëndetit që kanë qenë të komplikuara ose keni pasur problematika, do marrin një drejtim më të mirë, ose do gjendet një terapi, ose një lehtësi, ose do kuptoni kush është problemi kryesor që mund keni, se kur e kupton problemin, pastaj e zgjidh. Dhe shkojmë tek akrepët, të cilët në fakt nën efektin e mërkurit të kundërt kanë pasur keq kuptimin në jetën e tyre erotike dhe në planet e tyre kryesore, çlirohen nga e djela e tutje dhe akrepët në këto aspekte, qoftë edhe
detyrimet e tyre shpirtërore, po qoftë dhe detyrimet e të tjerëve që kanë ndaj tyre, çliron, kështu që hecin më mirë në bazë njohje, në bazë diskutimesh dhe në bazë programimi për sa i përket punëve që lidhen me forcat e tyre krijuese, punëve të tyre shpirtërore, planeve të tyre në përgjithësi, po dhe jetës erotike në veçanti. Pra shumë akrep do fshikojnë zhvillim dhe kontakte në bazë ligjo, në bazë si të themi logjike. Në këtë rast, pra do kemi diskutime të mira, harmonizime të mira. Për sa i përket punës, puna do jetë shumë intensive, do ketë shumë lëvizshmërira, do harxojnë shumë energji, nganjëherë do dalin dhe jashtë kontrollit, nganjëherë dhe do nervozohen, por rëndësishme është që të jenë të qetë përballë surprizave që vinë lidhje me punën. Do një ndryshim i madh për sa i përket punës për akrepët. Gjithsesi akrepët të merren dhe pak me shëndet. Problemet që kanë dalë nuk duhet ti anashkalojnë për sa i përket pra anës shëndetësore. Ana ekonomike është më mirë dhe sot hëna në dem i fton për bashkëpunime dhe për mundësi kontaktesh të mira. Pretendohet që ana ekonomike të marrë një drejtim të mirë gjatë marsit. Dhe shkrim të shigjetarët të cilët me sa duket do jenë një nga shenja që me çlirimin e mërkurit të kundër në shenjën e peshqve do të çlirohen në problematika dhe situata të paqarta familjare ose në problematika të marrëveshjeve me njerëzit e familjes, por edhe planeve të ndryshme, jo rregullime, ndërtime, zhvendosje, shitblerje e kontakte me njerëzit e afërm. Çlirohen deri diku keq kuptimet, kështu që shigjetarët do të shikojnë veten më mirë lidhja me punën, por edhe do kuptojnë pengesat që janë vënë në lidhje me marrëdhëniet familjare ose kush është personi ose situata që i ka penguar kaq shumë. Duke kuptuar pengesat, unë besoj se gjërat do ecin më mirë në çështjet familjare. Për sa i përket punës, sot dhe nesër duhet merren me çështjet e punës, të shikojnë çfarë të reje mund të sjellin tek puna e tyre, çfarë ndryshimi, çfarë diskutimi të ri, sepse kemi një lloj ndryshimi, një lloj mundësie për të bërë gjëra të reja lidhje me punën, ndoshta dhe udhtime në lidhje me punën, edhe me shëndetin, jo aktivitete fizike, jo të lëvizin pak më shumë, një çështje dietash, të gjitha këto nga hëna e tutje mund t'i vënë në përdorim kryesisht. Megjithatë, në çështjet erotike, shigjetarët kemi thënë do kenë shumë pasion, do kenë shumë njohje, vetëm se mundësia e qëndrueshmërisë dhe stabilitetit të këtyre marrëdhënieve do varet dhe nga kushtet të tjera, pra nuk varet vetëm nga ndjenjat e tyre. Mos ta përsërisim përsëri. Dhe shkojmë tek britçapët, të cilët në çështjet familjare do jenë përsëri të tensionuar. Britçapët shenja kardinale, po e themi edhe një herë, duhet të jenë ose duhet ta kenë parasysh gjithë të javë marrëdhëniet familjare. Çdo gjë që ka të bëjë me familjen, me njerëzit e afër, me partnerin, me partnerin në çift duhet të jenë të vëmendshëm. Kujdes nga aksidentalet e vogla, kujdes nga tensionet, kujdes nga paqartësit, nga nervozizmi dhe mos kontrolli i vetes. Çdo gjë mund të ndodhë nën efektin e Marsit dhe të Uranit. Pra, për pak gjë, gjithçka shpërthen, kështu që të jenë të vëmendshëm në situata delikate familjare. Për sa i përket rikthimit në rrugën e tij të drejtë të Mërkurit, planet e britçave do avancojnë me shpejtësi dhe mirë. Nga hëna e tutje, çdo plan, çdo projekt, çdo takim, çdo ide, çdo shkrim, çdo publikim, çdo jetë intelektuale, çështje studimore, tregti, turizëm, kontakte, në përgjithësi lajme, blerje, makinash, kompjutera, gjitha këto marrin një drejtim shumë të mirë. Dhe rigjetje, keni mundësi që këto dy ditë rigjeni dhe gjëra që keni humbur, sende që keni humbur. Mirë, shkojmë tek ujorët, të cilët me rikthimin e Mërkurit në rrugën e tij të drejtë, çlirimin kryesor do ta kenë në çështjet ekonomike. Shumë ujor që kanë pasur ballafaqime të vështira ekonomike, komplikacione në çështjet ekonomike, paqartësi, pengesë, sa situata të padeshifruara do shikojnë që këto do hapen, do sqarohen, do deshifrohen. Nga hëna e tutje gjërat me ekonominë marrin një drejtim vërtet të mirë. Për sa i përket planeve, projekteve, lëvizjeve, kontakteve janë shumë mirë, vetëm mos t'i fryjnë më shumë idetë të tyre të reja. Do me thënë t'jenë të përmbajtur në ato se çfarë sjellin të re me idetë të tyre. Bota ndryshon, por nuk ndryshon kur duan vetëm ujorët. Duhet përgatiten kushtet që ndryshimi të bëhet i qetë. Në momentet ku kemi shumë tension, nuk mund të themi që edhe idetë mund të përparuara mund të sjellin progres. Ndonjëherë mund të sjellin progres me dhimbje. Kështu që me të qetë ujorët për sa i përket ideve, ndikimeve që mund të kenë te njerëz të rëndësishëm ose tek njerëz me të cilët shikojnë se kanë marrëdhënie dhe janë ndikues. Sot hëna në dem dhe nesër në dem i fton për marrëdhënie familjare të këndshme, ndryshime, diskutime, pritjet njerëzve të afërm, rregullime, shitblerje, çdo gjë që ka të bëjë me shtëpinë, arredimet, kontaktet me njerëzit e afërm ose me bizneset familjare. Këto gjëra mund të jenë më të favorshme
në ditën e sotme. Dhe shkojmë tek peshqit, të cilët me sa duket me hënën sot në shenjën e demit, do gjejnë mbështetje për kraje dhe mundësi të mira nga miq, shok, takime të rëndësishme, të cilat u japin mundësi peshqve të ndjehen mirë, të relaksohen. Nga e diela e tutje, Mërkuri që është i kundërt në shenjën e tyre, kthehet në rrugën e drejtë, u hap rrugë në përfundimisht peshqve, në planet e tyre, në konfuzitetet e tyre dhe në projektet e tyre të cilat kanë ngecur deri tani. Kështu që do shikojmë peshqit, do udhtojnë, do bisedojnë më shtruar, do kenë më shumë plane, bisedat e tyre do kenë më shumë rezultat, punët e tyre do marrin drejtim më pozitiv, specifik në gjërat që ata duan të arrijnë dhe detyrimisht do jenë dhe më komunikativët në mënyrën që edhe do thonë gjërat e tyre dhe do marrin mendimin e tjerëve, por që do bëhet diçka. Pra hapet nga e diela në dark rruga e peshqve. Çështjet ekonomike kësaj jave janë të tensionuara. Kemi filluar vrrushëm me çështjet ekonomike, do vemi në një moment kriza ose tensioni, për sa i përket një çështje të rëndësishme ekonomike, po unë besoj se peshqit, duke qenë se janë njerëz pak a shumë që nuk e pëlqejnë konfliktin, do përpiqen të mjanohen. Megjithatë, kemi një tension çështjet ekonomike, të cilën do ta mbajmë në kontroll ose do t'ju paralajmërojmë juve që ta mbani në kontroll gjatë kësaj jave që vjen. Mirë, dashur teleshikues, për çdo koment, për çdo sqarim, çdo njeri ka hartën e vet personale astrologjike. Ky është një parashikim i përgjithshëm. Çdo njeri ka planetët e tij, si ndikohet, kur ndikohet, çu ndikohet. Numrin tim të kontaktit e keni, është i drejtë për drejtë nga numrat fiks dhe celular. Është një mundësi e vetme që keni për të komunikuar me mua në mënyrë të drejtë për drejtë. Po, në këtë numër mund të lini dhe takimet tuaja personale me astrologen. Mirë, për çështje astrologjike, gjithmonë mirë, të dashur teleshikues, ju uroj një ditë të këndshme, të bukur, bie shi, shpresoj që gjërat të shkojnë qetë. Ja kalofshi mirë, ju pafshi.